Në prag të festës së Kurban Bajrami, shoqata Bereqeti në kuadër të Këshillit të Bashkisë Islame si gjithmonë edhe kësaj radhe po përgatiten për këtë festë. Koordinatori i shoqatës Bereqeti Naim Regjepi gjatë një bisede tha se kanë filluar që të shpërndajnë ndihma për familjet nevojtare. Sipas tij, fillimisht ndihmat që po shpërndajnë kanë të bëjnë me veshmbathjet. Shoqata Bëmirëse Bereqeti është në kuadër të Bashkisë Islame të Republikës Kosovës Dega pranë Këshillit të Bashkisë Islame të Ferizat. Është mjaft aktive. Sidomos kur afrohen festat, qofshin ato fetare apo kombëtare, shoqata Bereqeti gjithmonë aktivizohet edhe më shumë për t'ju ndalë ndihmë gjithë familjeve që kanë nevojë. Fal donatorëve, ne kemi filluar qysh dje edhe përgatitjet për t'ju ndalë ndihmë të gjitha familjeve që kanë nevojë. Dje kemi shpërndarë mbathje për shoqatat Handifer, Handikos, e për shoqënat e verbërve, organizatën e pensionistëve, ndërsa sot kemi shpërndarë për familjet e dëshmorëve dhe veteranëve të luftës, dikur mas ditë do shpëndoj për invalidët e luftës, që do të jenë mbathje për gjitha gjeninë dhe për fëmijët. Dhe fort donatorin e për janë dalë banë që të janë dalë ndihmë këtyre shoqatave. E natyrisë e çfarë karakterizon festën e Kurban Bajramit është kurbani që duhet therr, e që mishi të ndohet një pjesë familjes të afërmve, shokve dhe fëqinjëve, e pjesa e mbetur të ndohet të varfërve e nevojtarëve. I pyetur lidhur me kurbanët, Regjepi thotë se ka donator dhe bën të ditur çmimin e kurbanit për këtë vet. Në datë për kurban është Bashkia Islame e Republikës Kosovës organizon edhe thirrjen e kurbanave, dhe ato paguën këto pranë Këshillit të Bashkisë Islame apo në përxhamiet ku imamët kanë bllokat e Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, ku një kurban si vjet është 140. Gjithmonë besimtarët ju kanë përgjegj ftesës së prirjes së kurbanit edhe në kadrët e Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës. Është puna si do që tjetë, besoj që do del me një komunikat edhe Bashkisë Islame, që si shkretari Bashkisë Islame Femi Efendi Mehmet. Koordinatori i shoqatës Bamirëse Bereqeti në Ferizaj thotë se nga dita e hënë do të dihen më tepër detajet se sa familje do të ndihmohen. Ne kemi shpërndarë edhe para 10 dite pa kushtimor për 30 familje. Tani jemi në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë Islame të Ferizajt, Femi Efendi Mehmetin, ku pit hënës do të fillojmë edhe përgatitjet e pa kushtimor për të ndarë ndihmë familjeve që kanë nevojë. Shqyqojmë se sa po bahan pako shqimora, atë sa na bahan e do të ndalmi në ndim gjithë ato që ka nevoj. Ta shimvarët se ka donator që dhëran për 10 familje, ka për 20 familje, kështu më radhë, dhe në fund pitanë shqyqojmë ma në detaj se sa familje do të ndimohen. Kurban Bajrami është një nga dy festat islame të cilat kremtojnë muslimanët në mbar botën. Falja Kurban Bajrami do të bëhet me datën 9 korrek.